Ndonë se nuk ka shifër egzakte, numri pushuesve në 10 ditë që në parë të gushtit në Velipoj kalon 120.000. Pushuesit janë të ndarë në qëndrime përsa i përket standardeve që ofron Velipoja, duke filluar nga pastërtia, çmimet, rrojet bregdetare dhe deri te kultura e shërbimit. Pushuesit janë befasuar, nuk ke as veshtore, as nuk ke tush kabine, është befazies. Mbrëmja ishte pa tolerueshme, pa durueshme, kundrumi prej fekaleve. Pastërtia më dobë. Po çmimet kanë mësuar rritje? Çmimet diku po diku, jo. Çmimet janë për ne nuk diskutohet se na se kem problem, po për njerëzit to janë shumë pllaja. Ka të paktën 15 vjeç i vi. Kushtet janë pa pastërti e madhe. Turp e faqja zez me lan Velipojën këto kushte. Hapësira publika më dal deri në breg plazhit. Tu janë vetëm as çadra. Por ndërsa në zonën e Rërës pastërtia mbahet nga privatët, të cilët menaxhojnë shazllonet, në shëtitorën kryesore situata është ndryshe. Këtë sezon veror, nga mos konstituimi bashkisë së re të Shkodrës ka dhënë efektin e vetë në menaxhimin shumë të dobët të plazhit. Ligji për ndarjen 70-30% nuk ka funksionuar dhe kush nuk paguan 700 deri në 1000 lek për shazllon, është i detyruar që me çadrën e tij të qëndroj pas tyre, ngjitur me pedonalen dhe shumë larg bregut të detit.